Nisim nga situata ku ndodhemi për shkak të pandemisë. Lëvizja në pikën e kalimit të kufirit Kakavijës gjatë vitit 2020 ka qenë e ulët. Kemi përpunuar një fluks udhëtarësh dhe automjetesh e cila në krahasim me vitin e kaluar ka qenë e ulët. Të gjithë ata që dëshirojnë të udhëtojnë nëpërmjet pikës kalimit kufirit Kakavijë për shkak të gjendjes ku ndodhemi dhe të masave kufizuese të ndërmarra nga autoritetet greke, në pikën e kalimit kufirit Kakavijë mund të udhëtojnë dhe të kalojnë kufirin vetëm shtetasit grek, shtetasit shqiptar, të cilët janë të pajisur me leje qëndrimi, dhe shtetasit minoritar, të cilët kanë kartën përkatëse. Gjithashtu mund të udhëtoj drejt shtetit grek trupi diplomatik për arsye pune, si dhe shtetas të tjerë shqiptar, të cilët duhet të jenë të pajisur me një autorizim të veçantë nga ambasada apo përfaqësitë të tjera diplomatike greke në vendin tonë, për arsye pune apo për arsye shëndetësore. Shtetasit shqiptar, të cilët u ka mbaruar, u ka përfunduar leje qëndrimi dhe ndodhen në Shqipëri para se të ndërmarrin udhëtimin drejt pikës kalimit kufirit Kakavijë, duhet të pajisen me një vërtetim nga konsullata ose ambasada greke në Tiranë, që ju vërteton autoriteteve greke se këta shtetas janë në proces rinovimit të lejes qëndrimi në shtetin grek. Për të ardhur ndihmë qytetarëve të cilët dëshirojnë të udhëtojnë nëpërmjet pikës kalimit kufirit Kakavijë pas festave dhe gjatë këtyre ditëve deri në datën 7 janar të vitit 2021, duam t'i njoftojmë sepse numri aktual që mund të kalojë pikën e kalimit kufirit Kakavijë drejt Greqisë është 750 në ditë, dhe këta shtetas duhet jetë pajisur me test PCR, i cili duhet ketë rezultat negativ, duhet jetë në gjuhën angleze me të dhënat identifikuese të personit dhe numrin e pasaportës, si dhe duhet të kenë plotësuar 24 orë përpara ose edhe më parë formularin PLF, i cili është i domosdoshëm për të udhëtuar drejt shtetit grek. Mos ndërmerrni udhëtimin drejt kësaj pike nëse nuk keni të pajisur me këto dy dokumente dhe nëse nuk keni të pajisur me dokumentat e tjera udhëtimit që përmendët pak më parë. Për sa i përket fluksit në hyrje, ka një fluks të shtuar gjatë ditëve të fundit për shkak të festave të fundvitit. Nga informacionet që kemi edhe nga autoritetet greke, do të kemi fluks në hyrje gjatë festave të fundvitit. Policia kufitare ka marrë gjitha masat e nevojshme dhe kemi kapacitete për të përballuar fluksin e shtuar në hyrje me sportele shtesë dhe punojës shtesë. Fokusi tjetër i punës policisë kufitare ka qenë edhe goditja e parishmërisë dhe krimeve ndërkufitare. Konkretisht janë 3 raste të trafikimit të lëndëve narkotike, të llojeve të ndryshme si heroin apo kanabis sativa, 9 raste të trafikimit të mjeteve motorike, të cilat kanë ndodhur në pikën e kalimit kufirit Kakavijë, janë 6 raste të falsifikimit dokumentave, 2 raste të kontrabandës me madhra që paguajnë aksizë ose madhra që janë të licencuar, si dhe 7 rastet mos deklarimit të tollave dhe sendeve me vlerë në kufi, ku në total janë sekuestruar 254.000 euro dhe 15.450 pound. Gjithashtu gjatë kësaj periudhe janë kapur në pikën e kalimit kufirit Kakavijë 23 shtetas shqiptar të shpallur në kërkim kombëtar. Lidhur me bashkëpunimin me autoritetet policore greke në pikën e kalimit Kakavijë, mund të them se është në nivelet më të larta që ka qenë ndonjëherë. Ne kemi komunikim të vazhdueshëm me autoritetet greke për të zgjidhur problematika ditore dhe për të shkëmbyer informacion në kohë reale për raste të cilat kanë të bëjnë me krime ndërkufitare, qoftë në kufirin e Gjelbër apo në pikën e kalimit të kufirit Kakavijë. Bashkëpunimi i shforcuar më tej pas mbritjes së Frontex në vendin tonë, patrullat janë të përditshme dhe të përnatshme, dhe gjithë kufiri i Gjelbër patrullohet në vimësi nga shërbimet e Frontexit, të cilët raportojnë dhe koordinojnë me shërbimet që janë në palën greke. Ky bashkëpunim mund të them se është rritur gjatë periudhës që Frontex ka qenë në territorin e Republikës së Shqipërisë, dhe rastet e palishmërisë së goditura janë sigurisht të shtuara. Vetëm gjatë 3 muajve të fundit kemi disa arrestime të shtetasve shqiptarë të kapur për kontrabandim të emigrantëve të palishëm. Dhe gjithashtu në këtë kuadër dëshiroj të shtoj se kemi një bashkëpunim shumë të mirë edhe me drejtorinë vendore të policisë qarkut, me të cilën kemi shkëmbyer në vijimësi informacion dhe kemi ndjekur në vijimësi raste ku si rezultat i tyre ka ardhur edhe arrestimi i shtetasve që merren me veprimtari të kundralshme kryesisht në vijin e kufirit. Gjatë këtij viti duhet të jenë mbi 20 operacione të përbashkëta me drejtorinë vendore të policisë qarkut. Kryesisht këto operacione kanë
kanë patur si fokus goditjen e parishmërisë në vinë kufitare, duke koordinuar gjitha shërbimet së bashku, drejtoria vendore për kufirin dhe migracionin dhe shërbimet e Frontexit, ku të gjithë bashkë duke koordinuar veprimet dhe në vimësi, kanë mundur të realizojnë disa operacione të suksesshme ku kanë vënë para prijes penale autorit ndryshëm për krimin ndër kufitare. Dëshiroj të them se bashkëpunimi me autoritetet doganore ka qenë shumë i mirë. Ne kemi komunikim të vazhdueshëm të përditshëm për të shkëmbyer informacion, për të kryer kontrole të përbashkëta dhe për të realizuar objektivat tona të përbashkëta sipas analizave të riskut. Të paktën gjatë 2 viteve gjysmë në pikën e kalimit të kufirit Kakavijë nuk ka patur asnjë rast të ketë kaluar lëndë narkotike dhe të jetë kapur në autoritetet greke apo të jetë kapur në thellësi të territorit grek dhe të ketë kaluar përjet pikës kalimit të kufirit Kakavijë. Udhë marr zuar festat. Dua të uroj gjithë bashkombasit dhe gjithë qytetarët tanë gëzuar vitin e ri, gëzuar festat e fundvitit. Gjatë vitit 2021, policia e kufitare, ndër objektivave të saj parsor, ka arritjen e cilësisë shërbimit ndaj qytetarëve në pikën e kalimit kufirit Kakavijë, sepse duke ofruar një shërbim më të mirë dhe më cilësor ndaj qytetarëve, ata bëjnë aleatët tanë të parë dhe na lehtësojnë shumë më tepër punën tonë të përditshme. Së dyti dua të theksoj se objektivat tonë mbeten të njëjtë, goditja pa kompromis e të gjithë krimeve ndërkufitare apo personave që tentojnë të kryejnë krime në pikën e kalimit të kufirit Kakavijë apo në kufirin e gjelbër, si dhe forcimi i bashkëpunimit me autoritetet policore greke, me autoritetet doganore greke, me agjencitë tjera zbatuese që operojnë në pikën e kalimit të kufirit Kakavijë dhe me drejtorinë vendore të policisë gjirokastre sigurisht. Ordro, rrugën mbarë dhe gëzuar.